Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar një rritje sa i përket rasteve të infektuarve me koronavirus në Shqipëri. Bëhet me dije se janë kryer 2862 testime dhe kanë rezultuar pozitiv me koronavirus 234 qytetar. Një lloj siç janë rritur shifrat në shkallë vendi, edhe për në qarkun e Shkodrës ka pasur një rritje të personave që kanë rezultuar pozitiv në testin e tamponit për COVID-19. Bëhet me dije se janë 23 persona në Shkodër, 3 në bashkinë e Malësisë Madhe dhe 2 në bashkinë e Vau të Dejes. Gjithashtu, informohemi se gjatë 24 orëve të fundit, janë 5 qytetarë të cilët kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19. Ministria e Shëndetësisë njofton se me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, 5 qytetarë që kanë humbur betejën me COVID-19 janë 3 nga qyteti i Tiranës, 1 nga qyteti i Durrësit dhe 1 qytetar nga Korça. Këta 5 pacientë që kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit i përkisnin moshës nga 78 deri në 85 vjeç. Në raportimin ditor bëhet me dije se në 24 orët e fundit janë shëruar 634 qytetar, duke çuar numrin të shëruarve në 98903 që nga fillimi i pandemisë. Aktualisht në spitalet COVID në Tiranë dhe 3 spitalet rajonale po trajtohen 192 pacientë. 16 në terapi intensive, nga të cilët 3 pacient janë të intubuar. 634 janë pacient që fatmirësisht janë shëruar nga infeksioni COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Në shkallë vendi, janë 128.752 raste të konfirmuara me koronavirus që nga starti i pandemisë, ndërsa aktualisht në qarkun e Shkodrës si të infektuar me COVID aktiv janë 932 persona.